Organizata për sigurimin dhe bashkëpunimin evropian dhe Komisioni Posaçëm Parlamentar për Reformën Zgjedhore organizuan sot në Tiranë një konferencë me përfaqësues të partive politike mbi një sistem të ri zgjedhor gjithëpërfshirës. Drejtuesi i zyrës së OSB-s në Shqipëri, ambasadori Bernd Boshart, tha në hapit të takimit se reforma zgjedhore duhet vijojë dhe prezenca e OSB-s ofron një vend për dialog ku të gjitha forcat politike të vijojnë dhe të përmbyllin këtë proces kyç. It is good to see that the part of the opposition which left parliament in Më vjen mirë të shoh që edhe ajo pjesë e opozitës që doli nga parlamenti gjendet sot në këtë dialog të rëndësishëm këtu në panel dhe shpresoj se ky është një premtim për të bërë pjesë e një procesi konstruktiv. Vendi ka nevojë për dialog dhe bashkim në prag të marrjes së kryesisë së radhës së OSBE-s vitin e ardhshëm, tha zoti Boshart. Pjesëmarrja e opozitës në këtë tryezë mirëpriti dhe ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri. Përpjekjet e zotit Basha demonstrojnë udhëheqësi të vërtetë mbi një çështje thelbësore për forcimin e mëtejshëm të institucioneve demokratike të Shqipërisë. Shtetet e Bashkuara mbështesin miratimin e reformave të nxitura nga ekspertët zgjedhor të OSBE Odirit në mënyrë që Shqipëria të mund të zhvillojë zgjedhje të lira nga shtrëngimi, trysnia politike dhe blerja e votës. Populli shqiptar nuk meriton asgjë më pak se sa kjo, thuhet në deklaratën e ambasadës së Shteteve të Bashkuara. Duke qenë se reforma zgjedhore është një nga kushtet për ecurinë e mbështetshme të Shqipërisë në procesin e integrimit evropian, opozita e bashkuar angazhohet të mbështesë realizimin e saj. Tryeza vazhdoi me fjalën e organizatorëve dhe një përfaqësuesi teknik nga Partia Demokratike. Juristi Ivi Kaso tha se proceset zgjedhore në Shqipëri kanë probleme shumë herë më të mëdha se sa thjesht modeli i sistemit zgjedhor, nga kërcënimi i votuesve deri tek blerja dhe vjedhja e votës. Problemet e vërteta të zgjedhjeve nuk mund të reduktohen thjesht në çështje sistemi, cili sistem është më i përshtatshëm për zgjedhjet në Shqipëri, por duhet të adresojmë problematika shumë më të thella, siç është infiltrimi i elementit kriminal në nivelet më të larta të qeverisjes, siç është dhënia me koncesion e krimit të organizuar të procesit të mbledhjes votës nga veçanërisht nga partia nga majoranca në pushtet dhe shumë probleme të tjera të cilat janë evidentuar edhe në raportin e fundit të OSBE Odir. Pas pak u larguan nga tryeza edhe përfaqësues të partive të tjera më të vogla duke pretenduar për trajtim të barabartë përballë ligjeve zgjedhore ku sipas tyre shpesh dy partitë të mëdha marrin pjesën më të madhe të fondeve dhe komisioneve me mirëkuptim mes tyre në dëm të partive të vogla. Ne si aktor shoqërisë civile absolutisht nuk kemi asnjë lloj kundërshtie nëse palët me vullnetin e tyre si kundër vendosin për çdo lloj prioriteti në jetën e tyre politike, do të bien dakord për ta ndryshuar sistemin, por cila do të jetë garancia? Ata kanë një përgjegjësi shumë të madhe për dhënë një garanci që kushdo sistem që do të vihet në aplikim, a do të jetë do të prevaloj vullneti i tyre për ta çeduar edhe sistemin e ri të zgjedhjeve që ato do të vendosin për në aplikim. Kështu që ky është i gjithë debatin. Edhe pse tema e konferencës ishte gjithëpërfshirëse, pra të mohuar nga sistemi, ngritja e një sistemi të ri gjithëpërfshirës për mbrojtjen e demokracisë, forcat politike shfaqen në këtë tryezë interesa të njëanshme dhe debati nuk vazhdoi gjatë ajsa të nxirrte një përfundim të qartë, por të gjithë ata shpresojnë se ky është vetëm fillimi i një procesi dialogu frytëdhënës. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.